Të dashur qytetarë, sot ishte një ditë e keqe për ju. Kryeministri në ikje tentoi t'ju mashtronte sërish përpara zgjedhjeve dhe nuk mori as sot ndonjë vendim që t'ju lehtësoj ju nga vështirësitë ekonomike. Edi Rama refuzoi të firmosë çekun 1000 eurosh për 100.000 bizneset vogla, për 100.000 familje që mbahen nga këto biznese. Refuzoi të firmosë çekun për 20.000 lekësh të vjetra për pensionistët. Refuzoi që të jap një ndihmë minimale për të papunët. Ajo çfarë bëri sot kryeministri në ikje ishte një tallje me shqiptarët dhe veçanërisht me fermerët, shtresa më e goditur nga pandemia dhe shtresa më e braktisur nga keqqeverisja e tij 7-vjeçare. Çfarë bëri Edi Rama për bujqësinë në këto 7 vite? Vetëm një gjë. Rriti taksat për karburantin. A mund t'i besohet dikujt që për 7 vjet vetëm rriti taksat dhe kur vjen puna për t'i marr votën, thot, do t'i ul çmimin? Rritja e çmimit të naftës, duke vendosur taksën 200-240 lekë të vjetra për litër për qarkullimin, ishte një ndër aktet e para të qeverisjes së Tiranës. Prandaj sot, të nderuar qytetar, ai është i pabesueshëm. Për taksën Rama të qarkullimit, fermerët shqiptar në 7 vite kanë paguar më shumë se 100 milion euro. Edi Rama bëri sot atë që ne kemi paralajmëruar prej kohësh, i lodhur, i vjetër, pa ide të reja për zhvillimin e vendit, çfarë bëri? Kopjoi edhe një herë një pjesë të programit ton për bujqësinë, pjesën e uljes së çmimit naftës. Të nderuar fermer, mos i besoni Edi Ramës. Është mashtrimi i radhës përpara zgjedhjeve të 25 prillit. Ky është personi parë përgjegjës pse sot prodhimet kalben në fush, pse fermerët janë të varfër dhe pse të rinjt ikin, largohen nga fshati. Një kryeministër që u zhvat fermerëve 100 milion euro vetëm nga taksa e naftës nuk ka për të punuar asnjëherë në interesin tuaj për ta ulur me të vërtet çmimin e tij. Deri në 25 prill nga Edi Rama ju do të dëgjoni shumë gjëra, do të dëgjoni shumë çuditëra, por vetëm një gjë ka rëndësi, që të gjithë ne, të gjithë ju, të gjithë bashkërisht e dim që deri në 25 prill vendi do të drejtohet nga një kryeministër mashtrues. Më pas gjërat do ndryshojnë dhe ditë më të mira do të vinë. Faleminderit.